Për kontratën e skanimit të kontenierve me kompaninë Rapiscan, nuk do të paguajnë vetëm bizneset nga 22 euro për çdo deklaratë doganore, por edhe buxheti i shtetit. I pyetur nga Ora News, ky fakt u pranua nga ministri i Financave Shkëlqim Cani, i cili deklaroi se arka e shtetit do të kompensojë koncesionarin, veçanërisht në vitet e para. Buxheti a do i jap po? Besoj nuk më pyetë se sa, po do jap buxheti, do jap para. Nuk e di. Do të jap. Tashi se ju do i bëni gjithë vetë, rëndësi ka që buxheti po do ketë pjesën e vet. Dhe sidomos në 2-3 vitet e para do ketë pjesën e vet. Dhe në varësi nga përjashtimet, ne po bëjmë paksa më shumë përjashtime nga mendohet, kështu që do të detyrohet që buxheti të mbuloj pjesën e vet. Kroi financave ka shpjeguar se marrëveshja parashikon të paguhet 22 euro për çdo deklaratë doganore, pavarësisht nëse bëhet apo jo skanimi. Ai pranoi edhe faktin se ka pasur probleme dhe por i shikohet që bizneset mos paguajnë dy herë tarifën për të njëjtin mall, duke bërë edhe përjashtime. Që pavarësisht se skanohet apo jo, malli do të paguhet 22 euro. Por ne do t'i bëjmë rregullimet, janë 5 rregullime, jo vetëm tranziti, është material porositi. Rishikimi i kontratës parashikon që buxheti i shtetit merr përsipër kompensimin e kostove të pambuluara me të ardhura në 7 vitet e para të aktivitetit të skanimit, ndryshe nga kontrata e mëparshme ku koncesionari do të merrte direkt tarifën prej 39 eurosh për çdo deklaratë doganore, duke bërë që risku i humbjeve të merri përsipër nga ky i fundit. Në total për 15 vite Rapiscan do të marrë sipas kontratës së re 210 milionë euro.